Shefi i grupit parlamentar uh, i Partisë Demokratike të Kosovës në komunën e Prishtinës, Zotëri Lirak Qelaj, është iftuar sonë të për intervjistë në kontakt. Përshëndetje, Zotëri Qelaj. Përshëndetje. Uh, sigur se i Kosovës edhe kuvendi komunal i komunës Prishtinës nuk për mund të zhvidloj punimet. Pse për ndodhë ke blokat në kuvendin komunal Prishtinës? Këtu ka një dalim se uh, kuvendi komunës Prishtinës po përpicit i blokaj, se nuk mund pajton që ka blokatë, për kundër që mbledhja fundit. fundit ka dështu... Në tri mbledhjet e fundit, jo, po... Jo, dy mbledhjet e fundit, është fjallit pare, në kemi ndërprej përshak një kërkese obligimit ligjor që kemi kërku që ta realizoj kryetari komunës me raportin që është obliguar me ligjë dhe se ka bërë ka kalu disa muj jashtë afatit ligjor që duhet të raportoj para kuvendit për raportin financiar dhe raportin e auditimit dhe kurse tjetra u blokua sepse pozita e lëshoj salën. Pra dalimi është që këtu pozita po blokon në krye me shpenda kurse në në Parlament e Kosovës po e blokon opozita. Kjo është dalimi esencial. Oh, pra, të cilat janë kërkesat e, e, e juja që të vazhdojnë sa në sa në mjë Unë, para se të futëm në kërkesa, për du të arsytojsh të, të japë spjegimet se pse shpenda po e blokon punën e asambletit, se nuk është interesuar për shkak se e, dështimet e ti që i ka në punë në Prishtinë, të cilat unë mund t'i numrojnë në shtarë pastaj, po mundohet t'i atribojnë dikuj tjetër. Dhe nuk besej që kini dëgju shumë e, komente ose shumë projekte nga shpenda ameti për cilat është duke i bërë ose do t'i bëj, Mërti do t'i bëj mund t'a dëgjosh në njerë, po duke i realizuar shumë rrallë, vazhdimisht rrinë duke o ankuar si pushteti kaluar, si ajtjetri po e bënë. Do punën e tia i pëmundot që tja atriboj diku tjetër, mëndoj që është e gabushme, sepse kur je në kryet e një institucioni, këtë rast në kryet e komunës Prishtinës, që është një institucion shumë i mirancishëm, duhet të punohet e jo të ankot, sepse ajo është në pozitë. Ne kemi parë skenat edhe ma herët, para disa muqë nga pikrish nga Levizja vetë vendose, ku me filikasha, si që pëthuet, endërprejnë e blokonin fjallën në asamblejnë e Komunës Prishtinës. Pra është e qartë ku shë blokon punën e Asamblejnë e Prishtinës, a blokojnë ata që lëshojnë salën vazhdimisht, sepse spajtonë me vendimin e shumicës. Shumica ka të drejt dhe vota kjo në parimet demokratike që shumica vendosë cili është vullneti qytetarit, jo pakica. Arsua pëse ne i kemi tërhesur vazhdimisht tre pika dhe gjithësish gjithë pika që vjen nga urbanizmi, po deri në mledhën e, e parafundin kanë qenë vetëm tre pika të urbanizmit, një prej të cilën e tërhoq vetë kryetari për arsuj tjera sepse duhet të modifikot, pra po flasim vetëm për dy pika, ë, është ë, sielja e drejtorit të urbanizmit, li burna liju, gjithësish sulmi ti fizik ndaj asamblejisi tonë, për fjallën e thënë në asamblej. Dhe ne kemë konsideru që është dhënu fjale lirë në dhe e, vota e qytetarit, dhe ne kërkojmë qaj që shkarkohet dhe ne nuk dojmë bashkunoj me këtë njeri i cili vazhdimisht ka pas jeli e, agresive ne dajnesh, dhe nesh. Në të shkarkohet kryta e, drejtori? Ne do të vazhdojmë, do të trajtojmë gjithë të, të temë që vjenë. Po, pa tjetër. Për, për, madje, madje ne duke të regu të mirë për saj për këtë tolerancës dhe gjithë blokimit, si që përthonë, pra përthonë, nuk pajtojme fjallën blokim, se nuk është bloku, thjesht nuk përshkojnë nuk po aprovon pikat ashtu si shpo dënaj, sepse shumisa për, për po me ndonë ndryshë dhe naturisht duke që jenë në subjekte tjetë. Kur Po unë po them që ne kemi bërë një hapër të lëshupet, ashtë është uh, uh, topi të ajë, sepse ne për kunder uh, gjitha jemi mundu edhe me gjithë zgjidhje dhe në vendimin e ti, sepse a i ka morë një vendim para një vitje, sa so që të melën një drejtori të re, ku uh, projektimet, pra planet urbane, gjithështë ashtë hartat zonale, do të kaloj në atë drejtëri. Dhe i kemi thënë vendimin të në cilin e ka fundë edhe në budget, e ka në budget aprovuar me pozicione të gjitha, i kemi sugjeruar që nëse i kalon kënej dhe kjo drejtëri nuk u dhijqen nga Libur ne do t'i trajtojmë. Pra kjo është apion që ne kemi bërë tolerancë. A është munduar që të nga kamuflaj këto, gjë duke vënëm në e tipë, ne dhim që ai edhe pse figuron dhe ligjish ka drejt që këto vendimet vinë nga shpenda me, nga kryetari komunës. Ne e dimë që këto do të nga drejtoria urbanizmit, aktualisht, dhe ne nuk jemi ashtë të marë që mështë të kuptojmë këtë gjë, dhe ne nuk e kemi bërë formalisht vetëm a figurën e emri ti ajo, ne e dimë dhe vinë institucionale si funksionan. Pra ndaj kemi kërkuar një dëshmi me shkrim që këto do të nga drejtoria që nuk u dhicën nga i. Dhe kjo ka qenë hapion e tolerancës. Ai asnjë nuk ka kërkuar falje për këtë punë. Ka qenë madje shumë arrogant me deklarata se është punëtori më i mirë, nuk e heqim Xhan Atilla, pra nuk ka treguar asnjë shej të vullnetit të mirë për dal nga kjo krizë. Dhe ne nuk mundemi që të bashkunojmë vetëm si donaj. Në bashkëpunim ka gjithmonë kompromise, ka toleranca, ne kemi treguar shej që jemi gatshëm të toleru, por ai si duket po i konvenon, po kthehem prapë në atë fillim, çati po i konvenon që të inskenoj gjoja blokimin e kuvendit, si që ishte rasti me mbledhën e fundit, të inskenoj gjërat të tila për të vu fajnë të tjetër kush. Kryetare Ahmeti po thot që ju po e pra po thëmë, po e blokoni punën për shkaqe po. politike. Ajo që është edhe ma shqetsu se për mu është sasia të pavërtetave që i thot shpenda Ahmeti. Kjo shkon madje në absurd. Po e marrë një shembul që mund duket banal nga mbledhja e fundit, për cilë meta me goj hapër, për thamë shumë si nuk mund atë besaj që një njëri mund të shkaj me të pavërteta dhere në këtë shkallë. Në patët një përplasje? Po, pikësht për këto gjana kemi pas përplasje, në pra ndaj pas qaraj. Aj ju drejtu uh, komunitetit uh, fetar që ishin prezente dhe aty për pikën uh, për kishën dhe varezat e kishës protestante. Tha ju për e blokoni, uh, blokoni ndërtimin e kishës dhe varezat, që është është absurd si që për thëtaj, sepse ata kanë kërku që spaku 3-4 vite kanë shtru kërkes për një gjatë tilë. Dhe me insistimin tem personal, në amënd grupit, kuptohet, të partiz demokratike, që shumë ledhe, për këto e ndëshmi edhe më të Komitetit për Politika Finansa. Ka qenë insistimi, kongulsia ime dhe e përkraur nga, edhe nga grupi parlamentar i lidhës demokratike që të futën renditës dhe ata në se cilëm e kanë kundështuar, për themë, egzistojnë proces verbalet dhe mund të mërnit nga Komitetit për Politika dhe Finansa dhe ta shajder në që neve blokus kuraj ka deklaru që është kundër asaj. Pra kjo është, kjo është një prej gënje shtrave po e them një prit pavërtetave që po e thot ai vazhdimisht po po i po i paraqet në në opinion ose për shembull për lagjen Sofalia po thot që 5 6 muaj nuk po e votoni planin urban të Sofalis nuk është e vërtet vetëm mbledhën e parafundit po them se parafundi u mund të konsiderohet vazhdimi mbledhës fundit, prandaj po them vetëm në vetëm në mbledhën e fundit në ka ardhur plani i Sofalis Pra nuk mund të kuptoj se si, si një kryetar e përdor të pavërteta të tilla të cilat mund dokumentohen, se tjetër është perceptimi ndaj një, një projekti ose dikush mund ta interpretojë që është mirë ose kes para xhon, prandaj dhe jemi në subjekte. Kur, kur, kur do të thirret mbledhja e radhës? Nuk e di tash do të do të na thrasim kryesuesi në marrëveshje me kryetarin e komunës për të diskutuar për këtë punë, por ne kemi bërë çart çndrimin ton. Derisa projektet do të trajtohen nga drejtoria e Çodhës Liburnaliu, në cilin do drejtorisa e mund të zhvendosit, ne nuk do të përkrajmë asë një projekt në shej, pak dhe unë mendoj dojtë që kjo është një revolt demokratike, ne nuk po përdorim asë dhunë, thjesht po përdorim votën të cilin nga ka delegu qytetari për të zbloku qytetin. Mësa rëni që kjo njeri ka bloku qytetin gjoja në emën të dërhyrive paleje, në daljes në dërtimit paleje. Une për jo përmendi një shifër të përhafërt mund të ka për një numërës e dy, prej dikun 7 vendimeve për ndërhyrje për ndërtim paleje dhe i tashë sa kanë qenë, vetëm 36 intervenime kanë qenë. A kjo qenë ka ndalja ndërtime e paleje me 36 ndërhyrje? Pra mund të them që trendi ndërtime e paleje ka qenë në rënje si për pëthuj se ndaluar. Mirë që është ndalja dhe kjo, ka ardi këtu, nuk jam i sigur të ashtë respektu dhe në fund, me zitha ato po e... Po, po e pranojmë, do dhe thonë, një njëri në emë të gjoja ndaljes ndërtimin për aleje, ka ndaljë ndërtimin komplet. Arsye pse e ka ndalë këtë komplet, er ka dashur që ta kontrollojë këtë biznes, të ju bëj presion të mbaleve, e, kompanive firmave. të ndryshme, se momentin që ka blokat, po them rritet edhe çmimi. Ne po ankohen dhe për blokim të punës. Na mos ta aja dit po ashtu kryetari Ahmeti thoshte në seancë ju po i lënë ndërmarrësit pa ndërtu. Kursa i vetë ka thënë që nuk ka nevojë Prishtina për të bërtërte sa ma shumë, se ka thënë një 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 banesore dhe është në gopë Prishtina me ndërtime. Ma dje në bugjetin për inkasim të të nga leje të ndërtimit e ka ul, e ka zbrit krahasim me vitet para prak, do të thonë se ata kanë pas po strategji ndalje në ndërtimit. Dhe kjo ka ndikuar në zhvillimin ekonomik të Kosovës, po edhe të Prishtinës, kuptohet në veçantë. Dhe gjitha këto që ai ka bërë vetë po ja tribon diku tjetër me të vërtetë për mushni absurd i pakuptueshëm. Kryetari Ahmeti thajë edhe pse jeni zëvendës ministër nuk po e njeh në ligjin mirë. Nuk e tha bashkështu, po besej që edhe ka aludu në, në këtë aspekt, unë besej që ajtë duhet së parit i lezoj ligjet, sepse shumë heri ka keq interpretu edhe vendimet edhe ligjet, dhe ka të regu që nuk dinë në këtë punë. Unë nuk do të merë me, me etiketime personali, si shpëmire taj. Ajtë vazhdimisht e ull nivelin e debatit, e këmë thonë atë disa në raport personal, e qëndrimet tona nuk janë personale, janë qëndrimet subjektit dhe parimore, dhe ajë në munges të argumenteve, po mundot, ma di po shkën edhe duke për, u përpjekur të një personalitetin tim, me gjera me etiketime, me shpifje, si që ka ndohet vazhdimisht, duke përmenë që gjojnë po ndërhy në gjykata, në gjëna trila, nësa e ka vetëm një argument, ma të voglin, letëm paracet prokurori, letëm publike që unë kam ndërhyrë, dhe mështë shpif, sepse po e po e helmon qytetarin dhe po e uhutan. Unë e di që është kjo ideja ti, sepse na konsideron rival, por nuk është e drejt që me shpifje, sepse me shpifje nuk mund të heqet qytetit dhe nuk mund të shkoj largë. Këto gjana do dalin në shesh shumë shpet, sistemi drejsis është i pavarun dhe dhe po doja e kam problem që të ndërhy. Aqma shumë që nuk është në etikën tim, asë në parimin tim që të ndërhy në gjana të tila. Edhe unë besej që a e din këtë punë, po thjesht po për e përdorë si mekanizëm për të linqu njërës personalitetet këtë rast edhe për mua. Po, në tash në një muaj, kërëtare Ameti i bën dy vite në që në komunën në Prishtinët. A kenin, ne e përmeni dështimet edhe dhe të arriturat e ti në pikat të shkurta. Edhe arriturat e ti. Për, për, për të folë për këtë qështje, do duaj shumë gjatë për ti përmenë gjitha. Në për, pikat të, të shkurta, manë, diso, ku ka dështu në diso, Unë e po marë, unë besej që bugjeti është të regusi mëj mirë i realizimit të projektit të një udheci. Qili do institucion? Këtë ras po flasim për Komune Prishtinës. Në bugjet, e ka thënë Madja Dhaj vetë, që në bugjet, bugjeti reflekton vizionin e kërëtarit këtë rasë. Jemi pajtuar, unë si jemi pajtu me atë vizion, edhe kam thënë edhe në mledhi që ky vizion i cili është reflektuar në, në bugjet nuk para që zhvillim ekonomik, a zhvillim Prishtinës, me gjithë atë ne për t'ja dhenë rastin, për t'u theq, me që i ka fitu votën si kryetar, e kemi aprovuar këtë bugjet. Në nën mujorin e parë, për flasë vetëm për si vjetë, pa ju referu vitit kalumë, në nën mujorin e parë, a i ka rritur nga, vetëm t'i referuam raportit cilin a i ka dërgu, pra. Ka 27 milione, 162.000 euro që është dashur të inkasoj, ka inkasuar dheri më tash vetëm 27%. Do më thënë, i ka e, inkasu dikun vetëm 13 milion, në nënë mujorin. Pra trendi me këtë do më thënë që ajë nuk do të arrija së para fërsisht atë që ka planifikuar. Saj për këtë Katë shpenzimeve... Një, një ojo që sot gjatë ditës. Urda? Ka të nëzirë edhe një ojo që sot gjatë ditës. Po, është raport të publik të cilin nga ka dërguar dhe është është i obliguar që të raportoj. E, në investime kapitale ka realizuar vetëm 31.39%. Pra, nga gjithse 39% milion të cilat i ka pasur në dispozicion, ka shpenzuar vetëm 12 milion. A nuk janë këto tregues të mjaftueshëm për dështimin, për mungesën e vizionit, për mungesën e energjisë dhe e, mos punën e tij në komunë. Unë i thash këto pikat e vrashta. Ajo që është edhe më absurde, kemi drejtori që s'kan shpenzuar edhe asnjë buxhet a i do duhet ndërmerë të ja kom sëgjerua dhe vitin e kaluar, drejtarët e tilë duhet të til shkarkon me njëherë, sepse është dështim, nuk mund të quen, thohem që po kurse i mjetë, e qytetarët ja kanë ja kan besu këto mjetë për të investuar, sepse në kur ka investime, ka dhe zhvillim ekonomik, dhe a i praktikisht për i kesë menagjën mjetët, nuk është merancija i vjedha, nuk i vjedhë, kesë menagjimi është rezultati është i njëtë, njëtë në fund, të, fund të fundit. Uh, Më lejën e vetëm të përmendi disa gjana në cilat ata fillimisht kanë hyrë me këto premtime dhe po i shkelin premtimet e tyre. Ë për shpenzimet e udhëtimit, akomoditet dhe me jashtë vendit, ata kanë planifikuar për si 15000 euro. Vetëm në 9 muajin e parë ata kanë tejkaluar këto në 22000 euro. Për shembull, ata kanë thënë se nuk do të kenë shpenzime, do të kursejnë gjana të tilla. Dreka dhe darka, vetëm dreka zyrtare nga 10000 të planifikuara, kanë shpenzua 24.000, pra 140% kanë të kalu darkat, drekat dhe darkat, dhe kjo ka qenë premtimi tyre, që nuk do të i kalon të gjësish do të kursejnë bugjetin. Infrastrukturë lokale është shpenzu nga 8 milion që janë, vetëm 2 milion e 600.000 dhe ne po shohim trendin e punimeve që po bën Qendra Prishtinës, mos flas që nuk e dia ka qenë prioritet, është dash të trajtojë si prioritet kështrimi i kësaj rruge sepse asfalti i trotuareve dhe asfalti i rrugës ka qenë i mirë dhe nuk është që kanë bërë ndonjë ndryshim tjetër përveç që kanë kanë investuar në ato blloka të trotuare që as si nuk janë më cilësore se sa asfalti. Unë mendoj se ka pas prioritete shumë atë më të mëdha qoftë Prishtinës, qoftë Qo në plazhe të tjera. Përveç kësaj, punimet që si kanë shkuar janë rrezikuar qytetar të ju askon kanë qenë gropa të hapura pas një mbrojtëse nuk është bërë një kalim improvisuar për qytetar derisa të përfundohen punimet dhe qytetarët janë rrezikuar jeta tyre duke ecën nëpërmes të rrugës së bashku me autobuset dhe me makinat pra po tregon se nuk ka kapacitetet menaxhuese dhe të kontrollit të punës thjesht është bërë sa për të bërë një aktivitet për shpenzu buxhetin dhe nuk kanë vizion se si duhet zhvillohet qyteti i Prishtinës unë besoj se Prishtina ka shumë shumë prioritete edhe në qendër nëse themi, kaloni vetëm prapa banesave ku pështronë rrugët, aty ka nevoj për nëndryshime radikale, në dhe ata nuk e kanë bërë këtë punë. Në fushën e kulturës ka zero investime, me rëni me mendë. Unë mund t'i përmendi projekte të cilët ata i kanë futë, dhe të cilat nuk i kanë nuk i kanë realizuar. Për shembull, furnizimi me libra nga 50000 sa so ka qenë dora është zero realizimi. Nga teatri i qytetit, që sa so vite folët nuk është filluar. 100000 euro kanë qenë dora për fazën e parë të projektit, zero shpenzime. ë uh, uh, konser, uh, konservimi dhe restaurimi i objekteve trashëgimisë kulturore, nga 300000 zero është realizu. ë uh, kemi nga restaurimi objekteve kulturore nga 100000 vetëm 21000 organizimi manifestime e kulturore nga 150.000-18.000 dhe kjo është e, e, krejt shpenzimit të cilin e kanë bërë fushën e kulturës. Dijet që kultura logaritët vazhdimisht se një prej faktorve të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik të një qyteti. Dhe kjo ka pra po thomë të regon një prej dështimeve. Unë kam nëse kemi kohë dhe në sektorin e rinjiz dhe sporteve, që ne kemi populatën më të re, po ashtu kemi zero investime, nga 750.000 që e ndorë, zero. Êshtë, ka qenë projekti pishinës olimpike, cilë është aprovu në asamble, është ndarë toka, përse ne i kemi thonë, i kemi thënë që ja kemi të rejtë vretën se nështë nuk është vendimi ma i mirë ku po e ndonë atë parcelë për atë pishinë olimpike. A i ka këmgullë që është në regullë, ka negocu me gjithë palët relevante dhe në fund e ka të rejtë. Pra, kreta i budget të cilën e ka financu Ministria e Kulturës, po bie poshtë për shkak se ata nuk janë zot ta gjeni hapsin ku mund ta ndërtojnë pishinën olimpike dhe ne po mbesim si qytet pa një pishinë olimpike. E ka dhe shumë projekte tjera të cilat uh, ne mund flasim të flasim në shtatë dhe me, me, me orë, po egzistojnë raporti. Êshtë dhe... edhe një pyshje të fundit, sa, sa uh, po vrejtë mungesë e ligjit të, të Prishtinës? Unë nuk besoj që, uh, e kam thëmë vazhdimisht, ligjit Prishtinës është pëngesë për zhvillimin e qytetit ligji i Prishtinës mund ta leccoj, mund të krijoj disa lehtësira për zhvillim më të madh. Por mënyrën se si është menaxhuar deri tash asnjëherë nuk ka nuk është prekur ai kulmi ku do thuaj e tash kemi nevojë për ligjin i cili do ne të na krijon këto lehtësi, sepse nuk është arsyetuar vetë fakti shpenzimit të buxhetit, sepse ajo një prej elementeve është se po është edhe po rritja po bllokohet ky ky ligj. Po tani më ligji nëse dini ka kaluar në uh, koncept dokumenti në qeveri dhe shpejt do të dorëzohet edhe ligji për komunën e Prishtinës dhe të të kalojnë jënë procedura që dhe të shkën, nuk besoj që ka ndo një arsujt veçan për blokim, ka pas disa pika kontestuse, vazhdimisht dhe ka pas një farë konflikti rrëdhë disa objekteve, dhe disa qështjeve me komunën e Prishtinit, po besoj që në të i kalu dhe është gjithë zgjidja, dhe në besoj që do tjetë. Por mështë kryo me iluzion që ligji do të kryo në mrekulli, do një lecim të madhë për menajimin e Prishtinës. Prishtinë duhet të jenë njerëz që ka një vizion se si, si do duket Prishtina, që do të merren me identitetin e qytetit, që do të merren jo vetëm me shpe, me me investimet elementare që i duhet qytetarit ajo. Po se po, por mënyra si po menaxhon shpendameti është te niveli i një drejtori shërbime publike dhe këtu përfundon. Kryetari i komunës duhet të jetë inventiv, duhet të jetë kreativ, duhet të krijojë projekte të reja, më thoni ju, për ju për ju, në kom shumë qytetar, unë nuk di që ka ndë një projekt që në do të mund të thëshim e kjo është projekte i shpenda metit. Të gjitha projekte në infrastruktur janë ato që kanë qenë nga qeverisja kalume, fatkecisht, dhe kjo vetëm për i përfundën ato që kanë qenë në fazën e fundit, madjas, edhe ato s'ka rritur, që rruga në verë maloku, e ndë e su përfundua, kalun dy vite, vite, nuk është i zotin i rrugë me përfundu. Pra, ko shumë gjana të cilat mu më vjen kështë që duhet të flasë negativisht, unë parimisht kam dëshqit që të flasë më shumë për projekte të mundshme, por për detyrohemi që të denoncojmë këtë mësë pun ti, mënyrën se, se si ajë përmundohet me gnjeshtra, me, me të regjimet pa vërteta, të ambullohi mësë punën e ti. Dhe të recela, të falimderit shumë për këtë intervjisë. Falimderit dhe për juve. E juve të ndëruar shikues, që vëtajte që ndroni ende me misionin kontakt.